organizuar dhe tek e fundit un jam kërkushi, po krejt diplomat ndërkombëtar besojnë se ato janë të koordinuara nga Kurti. Si ka dalë edhe Diona Mihajlë. Janë refleksion i kryeministrit. Të gjithë janë. Jo, jo. Të gjithë besojnë që janë të koordinuara nga lëvizja vetëvendosje në mënyrë permanente. Në demokraci, ne si Kosovë, si një vend që vim me një të kaluar komuniste, duhet me kuptu një gjo, nuk ka humsa, ka parti që i fitojnë zgjedhjet dhe që i humbin zgjedhjet. Ata që i kanë humbë zgjedhjet, kthehen prap, reformohen, si kur tash me Trump, nuk ka qenë humbës para 4 vjetë e Trump. As politika tash. Problemi është nuk është hallet e individet. Jo Bidenin. Po tash kam bërë vetëm një prej lloçi me amaru Kurtit edhe me nërejsh raportet me Amerikën. Se ti kur me Bidenin nuk e mujt, me bo asnjë progres në avancim. Zoti Raci po thot ka pasur progres. Jo mre, ma shumë ata na kanë mbrojt nga vetvetja. Ma shumë na kanë mbrojt nga vetvetja, na kanë përjashtu nga Defender. Po po thirrën planin e veprimit që e ka bo Haradina me Matis në 2018. Në fakt e ka bo NATO, e ka bo me FSK-n planin e veprimit. Edhe kanë bo 2013-ën apo 2014-ën. Ato kanë qenë të para para, ta man punë edhe që ato të kishë nalë Amerika. Atër ishë më konë Iran, sa atër ishë në konë sankcione nga ndaj Kosovës. Nuk i ka nalë projekte. Dhe vazhdimisht zyrtarë të shtetit Amerikanë thojnë, ne kem partneritet me popullën e Kosovës. Dhe disa herë po mëndohën edhe vazhdimisht me teksu, ne po dojmë e ndimu poblit Kosovës, jo kësa i qeverie, apo a i qeverie. Tash këto, thashem thonat, vjen Grenelli e është mirë për Kurtin, punë e madhe, kush do tjetë kryeministri i Kosovës, bre, punë e madhe. Po i gëzojnë partit opozitare, si shpo thotë edhe Zoti Raci, po vjen Grenelli, do t'i ndimoj të arzojnë Kurtin? Unë besoj se në vjetë... I ka pasu një entuziasm tash mirë, po këthejë Trump, do t'a sankcionon Kurtin, do t'a dënoj... Do t'a fusë në listë të zezë. Ka pos, entuziasm i bërën, kryesisht mu i me thonë nga një pjesë se Grenell Hoptazi ka dojnë kundur gjukatës speciale dhe ka premtu që kur t'a fitën Trumpi do t'liron grupin e njerëzve tonë atje që akuzohen për krime luftë dhe se një gjukatë absurde dhe egziston një entuziasm se ndoshta Trump do të bëjt diçka sepse është një sentiment i madhë shoshni që kjo gjukatë është e pa drejt. Mirë, Trump ka thënë Jack Smith 2 sekonda do të nduhe kërë marë mandatin që të largohet, por Jack Smith tash nuk është duke punuar në dhomat e specializuar, a i ka pun tjetër. Dhe ka pra një përzirje sentimenti, kurse të kishë fitu demokrat, qka ishë konë ma mirë për Kosovën? Në ashtu kështu, në përgashtu në për i Defender, raportit janë vazhdi me shkërsnimet, dhe rihuvenir, shka tha, mos urino për para një klubi që do më antarësu, ne kem raportit shumë të këqia me Shtetet e Bashkuarat Amerikës në kuptim të vazhdimësis, dhe qka është me e keqja, janë tri sene që përdu me, ose të pak në disa gjona që përdu me i përmen, të në këto 4 vite, Serbia ka 10 fishu, apo 100 fishu bugjetin Shtetet e Bashkuarat Amerikës, ka bo 25-6 diplomat atje, ka lëbu të në kohën dhe i ka nejtë ofër partisë republikane, edhe sidomos edhe Trumpit, edhe Grenellit. Kurse Kosova ma mirë kërës kemi posë heqë ambasadë. Atër e kemi posë atë ligën shqiptaro-amerikane, lëbëjshin. Tash e kemi bu një ambasadë, një ambasador, me një diplomat, e përdoj me bëhë raportet fuqishme me Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Është qasje ka buar? Jo, kjo është qasje për me bëhë hajgare me një, vëllo. Shtetet e Bashkuarat, në shtetin më të fuqishëm botë, me pas një diplomat që rrinë të në ditë në zyre, edhe tutët më spejpin tri kafe, po i delin nga në portalet të Kosovës që i ka pi tri kafe. Ju e dini këtë përvojën e diplomatit se keni qenë vetëm ambasador, thoni duhet të kalkuluar edhe këtë, se si do të shijet unë ajo? Në portalet, vëlloh, që i ka zdrejka, në nësa debate kemi pas, për deri sa Serbia ka investu miliona, për deri sa ka rekrutu organizatat fuqishme lobimit, na e me marë kush ka hangur KFC-në në aeroport Vienës. Në këtë të ne ka degradu debati. Jo, lajmet në këtë vë kanë fillu një natë, kryeministri Haradina i hajnë KFC vjenë. Po mirë, ka është një katerit e veta kjo, se nuk është tërshimi shëndetëshëm, bëjtë gjitha. Po që da e ka bosa? Në mësë pari, ne kemi humë hapin. Të revista shëndetit, dhe ne kemi pos, dhe ne kemi pos, nuk është me lizë, ne dim që ka përduam, ne kemi dasht marveshje gjithë përfshirështje me njojë e reciproke, dhe kjo ka qenë fokus i krejtë qeveris pa Kurtin, Kurti nuk e ka dasht në të kose s'ka punu në drejtim, kjo ka qenë me ardhin e Kurtit, me ardhin e Kurtit ka degradu këtë proces, më sëpari, vetë Bajdeni ka emru e ekipën më të mirë të njërës dhe në Balkan se ka dasht me përfundu këtë e ka dërgu Chris Hillen, personin më të fuqishëm për Balkan, e ka dërgu në Serbi,
E ka dërgu Huvenirin, një ambasador që e ka njoft këtë procesin e Kosovës. E ka dërgu, faktikisht, u kriju në kornizat për marveshje gjithë përfshirës, dhe atër qeveria Kosovës filloi i tok strategjike stikersat dhe tabelat. Dhe kur nuk i kemi dhonë shansë Bajdenit dhe në ndimu? Kosova nuk i ka dhonë shansë Bajdenit dhe në ndimu. Bajdeni ka dashtë me ndimu, Bajdeni ka dashtë me nxerë Kosovën. Ne nuk i kemi dhonë. Dhe jo Bajdenin, por një prej lloqit edhe një bërë. Ka bo arbitrarisht këtom. Urna? Ndimin, që s'na ka bo, më në ndjetur, metaforë. Me zortë në ndimoj. Po. Po. Jo, në mendoj si, që... Si, si, ta... Po ju edhe e kemi stërë për men, këto që dihet që ka ndikun këto në raportet tona me Shëban, për ka cështë të... Se po ndodh, çka, konkretisht? Se po ndodhë që kjo afërsi, që aja tashimi që e kom përdorë i bashkësisë ndërkëmtarë në krye me shtetet e bashkuara në raport me Sërbinit, për shkak të ndryshimeve që kanë ndodhë, ndryshu harta e geopolitikës dhe... Po mirë, këtë ndryshimeve...